Në bashkinë e qytetit të Durrësit, ku është ngritur dhe shtabi i emergjencave civile, tashmë do të punohet me objektet që janë klasifikuar si të pabanueshme. Prefekti i qarkut të Durrësit, në një deklarat për televizionin Adrianet, u bëri thirrje qytetarve që për çdo problem që ata kanë të drejtohen në njësitë e tyre administrative, ndërkohë që edhe në bashkinë e Durrësit është ngritur një zyrë pritje për të gjithë qytetarët. Unë anëvijim do të filloj me grupet, duke filluar gjitha grupet për të verifikuar dhe vërtetuar çfarë dëmesh janë bërë në banesat e qytetarëve. Por unë do të thosha gjithë qytetarëve të qarkut, do të shkojnë pranë qendrave të njësive administrative, të rajoneve qytetit, të japin adresën edhe një numër telefoni, pasi në përmjet njësive administrative do lajmërojnë sepse do të shkojnë grupet e kontrolit pranë shtëpive të tyre për të bërë verifikimin.